Sot, tek vinim rrugës, një nga problemet më të mëdhaja, është ajo që tha Vangjeli, hemoragjia e institucioneve të qarkut Gjirokastrës. Është shumë e vërtet. Është shumë e vërtet sepse nuk është e paqëllimshme kjo hemoragji. Nuk është e paqëllimshëm largimi i spitalit rajonal të Gjirokastrës drejt Fierit, sepse do t'i detyroj Gjirokastritët, Tepelensit, Libohovitët, të gjithë dropullitët të shkojnë dhe të kurojnë në Greqi, ku ndërkohë duhet kenë spitalin e tyre në mes të qytetit. Nuk është e paqëllimshme largimi i arkivave drejt Lushnjes, sepse kërkon tjetërsimin e gurve të sokakeve të Gjirokastrës, kërkon tjetërsimin e historisë shqiptare. Nuk është e paqëllimshme largimi i drejtorisë arsimore, nuk është i paqëllimshëm çdo largim institucional, sepse Edi Rama dhe Rilindja kërkon të zhduki historinë tonë, kërkon të zhduki memorien tonë, kërkon të tjetërsoj flamurin tonë.